Ndërka ish avokat, Rama e kritikoj gjithashtu Bashkimin Europian se nuk ka përmbushur le temi të gjitha premtimet ekonomike, por cilat janë prishmërit për të ardhmen? Shikom, Bashkimi Europian që është i ngathët është, sepse në zhvillimet e reja të cilët ka ndodhur Ballkani, Ballkani ndodhet në një pozitë krejt ndryshe, nuk është më Ballkani i viteve 2000, as 2010, as 2020 për mos thënë. Kemi një zhvillime krejt të ndryshme në Ballkan, dhe Ballkani them se do filloj do eci. Kështu që ajo që shikoj unë është që Rama ishte kritik për sa i përket Ballkanit, sepse është dhe vetë forma e kushtetutës së Bashkimit Evropian, e cila nuk lejon që shtetet ballkanike për arsye të ndryshme nuk i lënë të ecin. Ndërkohë që po të shikosh, ne kemi një problem shumë të madh për sa i përket pjesës me Greqinë, e cila Greqia erë pasir në nëzirë probleme, në thot që nuk po trajtoni mirë këtë, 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 janë një mje një faktor të cilat neve na pengojnë. Por që Bashkimi Evropian mendoj që është në rrugë timire vetë të vetë organizimit, pra vetë Bashkimi Evropian po vetë organizohet, që dhe mos edhe kjoj draft i ri i kushtetutës së Bashkimit Evropian, e cila nuk do tjetë më me një veto pengon këtë duash, me vjerë, ndryshimet e reja do t'jenë shumë pozitive. Përsa i përket mardënjes që nuk është përkraur Shqipëria, nuk është përkraur, sepse o t'ju tha dhe një moment të caktuar që kur fjinje tanë marin 4.500 euro për frimë për ndimën që je Bashkimi Evropian dhe Shqipëria merë 180 euro, kjo është një pabarazit totale dhe është një çmendurit a mendosh, një me vjerë që çmimet në Shqipëri janë më të shtrenjta se të Evropës, nivelli jetesës në Shqipëri është më i shtrenjtë se si në shtetet e Bashkimit Evropian, ndërkohë që shikojmë një përkushtim krejt të dobët edhe ndihma ekonomike e cila jepet Shqipërisë është shumë e ulët. Kështu e pashkë të mesazheve.